Atë di keni dalë sot në treg, në restoracion. Po. Sa ka punë keni zgjerse? Sot në zora 25. I keni shitur të gjitha? Në kam shitur, kam dhe 2. Si është çmimi këta sua me vitin e kaluar? Në vjetë çmimi në 31 ishë s'kishtë fare me malë. Kurse si vjetë ka shumë malë. Dhe i tani në çmimi është i mirë, më vonë nuk e dim. Sa shkon çmimi i kaposhit dhe i pulës? Kaposhi 10, pula 11, 12. Varet. Se se flasin... Çmimi se vitin e kaluar apo jo? Jo, vjetë që më lartë. Vjetë në data 31 nuk ishte me. Po pësi është ka që u ullit si vjetë? Po, kanë erështur fermat. Po, ju me vetë sa keni rritur? 300. 300 krerë kapojnë dhe pula, po e? Bash, pula kapojnë. Në qa zone e një? Sukni. Të gjithë e keni për treg? Po, për treg, për treg. Jeni të knaqë me këtë shmirë? Dej tani po, po më vonë thimë se do bjeri, se sot këtu be shumë, shumë lemushit dhe me tetë kaposhit. Ushit edhe me tetë, eh? Po, po, edhe me tetë. Në ullë. Ka bleri? Ka. Ka ato që jam për të nisu jashtë. Se është se ka, se zdo familje vetëm pleqë ka ngellu. Nuk është se ka të rinjë që rinjë tu edhe investojnë në vendin tonë.